U zgjuan me mendimin se kjo ditë do të ishte e zakonshme, sikur ditët e tjera. Mirë po grave të prekura nga kanceri të shtrira në repartin e onkologjisë të qendrës klinike universitare të Kosovës, i prisnin shumë surpriza. Tufa lulesh e kartolina motivuese u dhuruan për secilën nga to, ndërsa të buzëqeshura pranuan urimet më të ngrohta për këtë mars. Derisa nuk mund t'i fshinin lotët e gëzimit, ato u shprehen falënderuese ndaj organizatorëve. Shumë jam ndje e respektume, shumë për këto dhurata që ka rënë mend. Na kemi nevojë për gjitha ato të mira që na afrojnë. Grate fuqizuara ta fuqizojnë njëra tjetrën. Mirë me shukon, ma mirë me konshnash. Se edhe kështu, mirë falim dirit, për na këqyrin mirë. Urimet të shmarse. Arnisa Osmani nga organizata Have Hope, njëherë ish paciente këtyre parti, ka thënë se përmes iniciativave të tila, sa do pak po munduhen që këtyre grave të kthejnë buzëqeshjen në fytyrë. Dhurata është e vlefshme, mirë po motivi është shumë një sen ma i vlefshme si sa një dhurat. Ndërsa 27 proteza për gji e paruke, u dhuruan nga deputetja e kuvendit të Kosovës Duda Balje. Dhe kam vendos vetë për 8 marsi me bo këto dhe shumë jam lumtur. Une sot kam pas ma shumë emocione se ta ata gratë dhe unë mendoj se jam shumë sigur se sot kam bo një punë e mirë. Çdo ditë rreth 400 pacient marrin trajtim mjekësor kundër kancerit të gjirit në ÇKUK. Dhe mbrenda ditës ne trajtojmë në shërbimin e kimioterapisë rreth 200-250 pacient, kurse rreth 120-130 pacient trajtohen në shërbimin e radioterapisë, që i bjen rreth 400 pacient mesatarisht marrin shërbime onkologjike në klinik për mbrenda 24 orëve. Organizata të ndryshme për çdo fest shpërndajnë dhurata dhe donacione të shumta të pacientëve të prekur nga kanceri i gjirit. E kemi ndjekur bashkë të dashur me një histori të përgatitur nga kolegja ime nga Disko Informativ Saranda së bashku me kameramanin Durim Gjigolli, të cilët kanë qenë për 8 mars në klinikën e onkologjisë në Prishtinë. Ka qenë një super organizim që ka ndodhur dhe patjetër që nuk duhet ta lëmë anash dhe të mos e transmetojmë edhe në emisionin Familja Jonë, me që kemi qenë në një farë mënyrë bashkëpunues edhe me organizatën që ka organizuar. Sa e shikova dhe u emocionova shumë, dyshysh sa ka qenë një emocion shëndret i veçantë, sidomos duke marrë parasysh që Arnisa Osmani, drejtoresha e organizatës Have Hope, ka qenë ish paciente klinikës në fjalë dhe duke ditë që ka sfidu vetë kancerin e gjinit dhe ka mbijetu, ka luftu me krit forcat e saj, ajo sot dhe ka arë në një ditë kur ka mbledh forcat e veta për të ndihmuar gra tjera dhe nuk është i raport që po merr iniciativa për të dërguar diçka të tillë në onkologji, por një punë të madhe përveç drejtorit të klinikës Cilir Kurtishi, i cili çdo herë në vazhdimsi ka kontribuar në këtë aspekt, ka bërë edhe deputetja Duda Balje, që sinqerisht si qytetar i thjeshtë në këtë rast, e kisha falendëruar publikisht se ka dhënë të holla të veta personale. Do të thonë nuk ka qenë ai bulesë financiare ndonjë institucioni. Ka qenë iniciativë e saj. E saj, në bashkëpunim me Arnisën me Have Hope. Sinqerisht, unë po e përshëndes Arnisën, fillimisht se me qënë se e njohim, e kemi mike shumë të mirë, e përgëzoj shumë për forcën edhe kurajën edhe motivin që ju jep njerëzve të tjerë të cilat vuajnë nga sëmundja famkeqe e kancerit, edhe u emocionova shumë kur e pash klipin se përveç se pacientët ishin shumë të emocionuar, një ngjarje shumë e rëndë për ta dhe në një fest kaq të ndjeshme, le të themi, e kanë mirë prit shumë mirë dhe janë gëzuar shumë. Të pak të një të ndafil i vën mundi edhe më mirë gjatë asaj dite. Po, përveç të ndafilit, ajo që ka qenë e shajt, a ditë kanë qenë protezat dhe parukët që janë shpërnda për gjitha gratë që ka qenë busish aty në fëtyrë u konë një përmbushje shpirtnore. Edhe më kujtohet shumë mirë Arnisa kur ishte edhe emisionin të ne ku tha që
po mundohet me organizu një diçka të tillë dhe po më vjen mirë që ja ka arritë dhe Have Hope organizata e saj gjithmonë tashmë po dalë në përkrahje dhe po shpërndan kurajë dhe motiv për të gjitha gratë që po vuajnë nga sëmundja kancerit të gjirit. Por më faqë për ndërprej, jo, për du, përveç Duda Baljes, për deputetes, përveç doktorit Ilir Kurtishi, përveç Arnisa Osmanit, një person që më kalon për shtypje shumë të madhe në organizimin e krejt këti event dhe organizimin e bashkëpunimit, ka qenë edhe infirmiera Dafina Kukleci, e cila është marrë me se cilin detaj dhe me busqeshje, me shumë dashni, e ka organizu edhe emnat, e gjetjen e emrave të grave që ka nevoj për paruke, që ka nevoj për protezat e gjirit, që ka nevoj për këto durata që i kanë shpërnda. Shu që ka qenë një super organizim i mirë për me shumë njerëz dhe që unë kom pas fatin me qenë bashkë me ta, e si produksioni familja jonë që vazhdimisht i për cilim iniciativat e tila qëtetare. Ne me shumë qef dhe dëshkish gjithmonë kemi qef me kontribu në si në vedisim e ndërgjësim, por sidomos në këto raste jemi të partë që dalim me ta dhe bashkë ndjejmë me ta dhe mundohemi që me jaur në drejtë gjditën me një farë fjale. Dhe ata që e kanë përkra Arnisën, që Arnisa s'kish mujt me dalë vetë dherin këtë, ka qenë edhe Teutas Beauty, Lulishtja Agrokab, Merita Jusufit, të cilat e kanë dimu përvesh tash donacionit të gjigant që ka bëjë deputetja Duda Balje. Kështu që ka qenë një organizimi mirë të marsit, me gjithë kanë kalu disa ditë prej të marsit, por është diçka që duhet të shohim edhe në emisionin familjeu, me gjithë se ka shku në disë.